Duhet gjesh ose dado, ose duhet marr un leje nga puna apo im shoq leje nga puna. Pra është diçka që është shumë e vështirë për të realizuar. Ndoshta një pjesë e prindërve kanë mamin apo babin e tyre, pra ka nënën apo gjyshin e fëmijës, po një pjesë nuk e kanë këtë mundësi të tillë. Do ta mbani në shtëpi nëse nuk ka për momentin po. Pra un pres të gjejnë zgjidhje dhe gjithë prindrit e tjerë, mesa kanë folur me prindrit e tjerë, po presim ndoshta ngrem dhe vetë ne prindrit pa di, pra jo vetëm shkolla. Domethënë protesta është kur kemi vendimet pa drejta, që edhe fëmijët të mësohen, që të reagojnë ndaj pa drejtësisë. Dhe për këtë ne kemi thënë, në qovë se ti si fëmijë që po rritësh në këto, me këtë demokraci të sunguar që kemi për 30 vite Shqipëri. Nuk është lojë fëmijësh, por një formë proteste e prindërve të tyre. Për mes kse klaset improvizuar para zyrave të qeverisë, prindrit kërkojnë riapjen e kopshtit Turgut Ozal, ata e cilësojnë të padrejt vendimin, i cili po dëmton arsimimin e 250 fëmijëve. Politikat e qeverisë ngatrohen me fëmijët. Dhe për situata absurde krijohen pasaj e pasojat i vuan psikologjia e fëmijës, presi i arshëm. Problemi është i vitit mësimor, sepse këta humbin ditë, është i moshë e tillë që duhet punoj, të mësoj. Do ta mbani në shtëpi nëse nuk ka për momentin po. Pra un pres të gjejnë zgjidhje dhe gjithë prindrit e tjerë, mesa kanë folur me prindrit e tjerë, po presim ndoshta ngrem dhe vetë ne prindrit pa di, pra jo vetëm shkolla, nuk kemi më fare lidhje me shkollën tani. Do s'duam të shkojmë në asnjë kopësht tjetër, duam vetë tek kopshi dhe tek Zysh Jonida. Fëmijët nuk e dinë arsyen e ditëve të pushimit dhe qëndrimit në shtëpi, por pas ritakimit me njëri tjetrin në këtë ambient pak të njohur për ta, ata tregojnë dëshirën për t'u kthyer sërish në klasa. Çfarë po bën këtu? Po vajza, ka dëshirë të flasë. Unë këtu po visatoj. Sa ditë ke që po rri në shtëpi? 5 ditë. 5 ditë. Po çfarë të kanë thënë prindrit? Pse po qëndron në shtëpi ti? Se mbyllur kopshi. Si të duket, është më mirë në shtëpi apo në kopësht? Në kopësht. Në kopësht. A të mungojnë shokët, shoqet, edukatorja? Po. Prindrit refuzojnë t'i dërgojnë fëmijët në institucionet e tjera arsimore, ndërsa kolegji Turgut Ozal humbi betejën e parë ligjore me qeverinë në pritje tashmë të një vendimi nga apeli. Pak javë më parë, Ministria e Arsimit urdhëroi mbylljen e kopshtit për shkak se që nga viti 2004 ushtron aktivitetin në ambiente të pamiratuara.